përsëri bujqësia dhe disa prej sektorëve në cilët janë marrë vendime dhe në cilët ka qenë e fokusuar në atë kohë qeveria apo dhe njerëzit tanë, si në këtë rast unë kam pasur aty pra disa vitet gjatë qeverisës e kaluar apo dhe tash Zoti Krasniqi, që janë dhënë pra i është dhënë një lloj injektimi dhe është ringjallur një shpresë se ky është një sektor në cilin ne duhet pra të angazhohemi edhe më shumë. Po edhe ky sektor, sikurse edhe sektorët e tjerë, në një mënyrë ose tjetrën kanë qenë në pritje të vendimeve të mëdha, sepse sado që mundohesh ti transformosh disa prej sektorëve, çfarë kanë qenë pritjet e qytetarëve, cilat kanë qenë pritjet edhe të opinionit, ne flasim për investime, po çfarë kanë pa për shembull investitorët e huaj. Shohin nga një anë një opozit, disa eksponentët caktuar të tyre, të cilët me sjellje dhe veprimet e çoroditura kanë dashur dhe duan ta rënojnë vendin tonë dhe kemi përçuar mesazhe negative, dhe në anën tjetër pra një mungesë pra të një vendimarrje të guximshme për të mbyllur çështjet e mëdha politike